Tri kohë që kalon shtëpinë me qerote. Ku e milion këtu për shembull 10 hektar tokë, e shkon 2 orë i rreth atje s'ja vlen. Qet ma që ku e kam pasushin, mrena. Qet ma vizën, qet ashtë. Për 10 vjet, njazia nuk i hyp aeroplanit me shku. Grën, misër, fasol, Kip, qëtu, kapak, mjedra. E shku me punu dikon për 3-400 euro, 500 euro, nuk pja vlen, me të gra. Ulin se kallamuqi nuk ma lojnë thit. Thit? Ja, thit Apo ka thit egër po, këneja? Po, ka thit egër e kallamuqi s'ma lojnë. Ty edhe dyve të qojnë, i zajf si unë ti. Po, Neve veç ka dy. E bo, kjo edhe një, veç në shpi me Po, me dorë që kam një. Të konë 4 hektarë 30 orë i kom pos fasol, mi thonë dikujnë as i kom morë, as 20 kilo, as 5. Jena Tu vazhdu në fshatin Akllap, tash u taku me Njazia. Me Njazia. Njazi qysh je? A je mirë? Mirë. Me shnet? Mirë. Si gjaliria? Po, isha me bo që të po do. Apo mund? Po, i tënat. Dol vera shyqyr. Po, po, po. Se na ka, na ka lodh. Dimri. Një var dimri, as dimër, as vjesht, as kurgjë. Me verë s'ka. Me verë s'ka. Vallaj nuk ka, nuk s'ka të pagun vera. Po gjithçka. Me shka po mirresh ti Njazi? Unë mirrem me bujqësi ma shumë ti. Me bujqësi. Po, me tokat mjellë, qëtu. Shka po mjell, far, shka po mjell në toka? Mjelli, grën, misër, fasol, kip, qëtu, kapak, mjedra, qëtu. Edhe pishet, a? Po. A i mjell në tokën tënde, a jau kryn punë kështu tjerëve? Vallaj në tokat mija, ato unë me të kallzu drejt e drejt. Unë traktor temin s'kam. Krejt i paguj me pare. I pagun edhe i kryn punët edhe ja paguj. Sivjet i kam 11 hektar. 11 hektar. 11 hektar krejt me pare që i kam pagu. Si mi livru, si mi dërla, si, si mi mjell, si për që A pja vlen? Po që me bo, maraki. Maraki, a marakli? Maraki që vjet minus, e do vjet s'kam minus s'kam, thot kam urë, s'u bo, minus, po apet kuti marak. A marakli tokës? Marakli janë tokës. Që marakli tokës, unë thash, pa traktor temin, me mundësit mija, një më të hektari ku. Bravo të koft. Hajde që të imi këshyrmi po, mjedrat. Po. Që të mjedra. Po, këto janë mjedra. E këto që tash janë të vogla, rritën këto. Jo, këto rritën. Kur me bo këto? Sivjet bojnë, a? Do me thonë që kjo, për sa rritët, kjo sa bohet e madhe? Kjo, kjo, për mrena muji kjo mshelet. Që ka që bohet, a? Kej që kjo, a? Po, që do i kam mjedrat, kam edhe që anë atonë. Këto pishet? Po, po, toka që ku i kam në atonë, krejt i kam, krejt i kam livrune për mi mjellë. Vllai bro, sa vjet i ke bo Njazi? Vjet, sa dur vallai vjet, sa dur, po i ri jam. I ri, i ri po do. I ri jam, po po ça me bo. Bravo të koft, jo ça me bo, po mirë që ma mirë se me shku me marrë një rrogë dikon. Vallai me shku me punu dikon për 3-400 euro, 500 euro, nuk pja vlen, me të gra. Ma mirë që të pi mjelli, për shembull, 11 hektar, 15 hektar tokë, pi punoj qëto janë vend temin. Sezona, sezona, po. puna nuk është shikar non stop. Po, po, kur s'ka punë, shkoj punoj, po. me det. Shkoj punoj, nuk rri. Bravo të koft. Mjedrat, apo a kam bo, ish, apo bojnë? Po, kam bo, kam pas mjedrat. Se i kam pas vjet, vish në atonë, si vjet i kam qitë knena. Tre janë. Po këto me kila shkojnë, a? Po, me kila, me kilogram. Hajde vazhdojmë edhe ne e këshyrmi. Që qika, tu apo largoni zemër është pak? Qa ashtu, o t'i rujtë zoti o Njazi. Dy, a? Ja, tri vajza. Tri, tri vajza. Qikat për babën, po thojnë. Po e qashtu po thojnë. Qashtu po thojnë. Që po kam këto shtollën e kam. Hajde ina e këshyrmi. Po, gjo s'kam. I ke hek, a? Vallai, një kom mirë këta të më, ti këna po s'pa. Urë s'kam. Jo, urë me pas. Shë, urë me druna. Urë për shembull me mojt gjo, shtoll, nuk kam. Ura kanë maru, dika si s'ka nevojë hiq. A që ku kam nevojë, jo nuk jam, jetoj në Akllap, që të në fshatin Akllap jetoj. Urë s'më kanë maru. Ku më apliku në komunë, jo. S'ta kanë maru? Jo, s'e kanë maru. A kanë maru do vena si... Që s'vynë hiç? Maru ure me drunë e ku maru, të vishë me ka përty. A, një mire pas ke po. Me mojt gjo, shtoll tash, unë shtollën e kam. Me mojt gjo, unë do të me, me maru urën se me që me ketë sa... Qashtu, po, do të mi baj, qashtu. Ja, venin e pas këtë, mirë. Që kjo qura? Po, qëran. Qëran. Ura, ura, këllëq. Ura, klloç, a? A ki pula? Blet, kam. Edhe blet ki, a? Edhe blet, kam. Që kjo qëran, a? Që kjo qëran, që është tollën e kam 20 metra me 8 të gjë. Mire pas, ke thotë pas, gjënamet na i thotë kjo valla. Hajde qërani, hajde, a mujna me zonë këtë ecën e dhe, a? Boll problem është, a? Ky mishin e mirë ja ze, a? Po, kom shu, ta. Qëra, kejt ky ven, shqipeshe. Knina, kejt mija të janë edhe në tonë, e përpjetë i kam me një ven i kam over 7 hektar. I kam, i mjelli da pasol i mjelli, se është edhe veni ma uji ma... Po, që e bën pasulin. Po, që e bën pasulin, se kallamuqi nuk ma lojnë thit. Thit? Ja, thit Apo ka thit egër po, këneja? Po, ka thit egër e kallamuqi s'ma lojnë. Bledhen në reka, këtu ma hujnë kallamuqi, që Po, a? Qatë shumë po ka thit egër, a? Po, s'ma lojnë thit kësajde. E, unë për ti së në mirë. Ja, që ashtu është, s'ki faj. Sa bën dëm së në mirë. Si ja vlen. Po. Qëri shotat. Po, shumë. Marakliku kja, për qef këto pimona? Po, po, qef. Po bojnë vojq? Po, binë këlloj të është. Ku e ki qurën klloç? Ku është ajo? E, që qura është në klloç. Hajde të këshirmi ku e qura klloç. Më se ngut, seç. Jo, që që atje është në gumë, që ku e roqa. Po. Se pas kanë edhe da punë. Ah, po. Ha, më qëtë. Që ku hi të gjithë, pas kanë edhe da punë. Hajde këshirë në qurën. Se biqa aty punë, që që qura. Qura klloç. Saj, saj ka? Sa voj ja ke lon klloç? Po, që të një 20 i ko. Një 20, a një 5-6 maj qelim po thua, a rujo zemër, rujo. Qafë të diçka, ma merr mendja si E qurat pi mon për qef a për me Vëllai, bu për- naj për- biznes? Ju, vëllai, për qef, shtë për vetin, a një me hungër, a do se ju. A po- Biznes me bo me ty, jo. Po, të mishi quravi mirë, a? Po i mirë, po problem mi rrit zejt. Po, a? Zejt po të ofin ty në shumë. Se më ashtu? Të vadi vetë. Na i farë smuja, diçka. A, po si të urë jam Që kjo urë më vinë, po të kalë drejt, po si të urë, isha po apel edhe komunës në zjende, po si të urë më ma pas ma runë kishim. Kishim shtu. Po, se unë s'më po punoj, as me shtollë, as gjë. Se unë, një, si vjetë kam një më të këtër, unë mas po këti një të pa gjo mu i mi mojt. Kam mundësi mi mojt, a din. Edhe je Po, marakli? Jam marakli. O të kallzoj unë tash, nuk kam traktor të emrin. S'kom familje të bujqësisë nuk kam. Edhe i Një, mirë. një më të këtër i kom jellë. I kom morë tukat, mi kanë dhonë njerëz. Mi, mi punu Po, ty, po. se i kam një 7-8 hektar të mia që i punoj, a din, që muj mi mirë. Po. Po tjerat i kom morë Qa ka këtu që si punojnë po, vetat? Mi kanë dhonë, i punoj se edhe pa traktor i paguj. Për shembull 250 euro është hektari me livru. Ku është të loqa? Ku është jalica? Kejt i pagu. Ku është ato? Kit, kit. Ujin për skejt, po vallaj që të lëmë të mirë e pas një shumë ja ze. Ujin e kam, djesi ujin e kam këtu. Ujin e kam ku e kam, i kam një 5-6 hektar i kam tuk me një vend, me një brazë i kam atje. Po. Dhe në Livadh kështu. I kam, pi atje të kam ujin, një kilometër i kam. E kena shtëpiat e tona, shapishe qëtu. Një shtëpi në fshat e ki qëtu, ja kom dhonë njonit, e ka xhamia, ja kom dhonë, ja kom Ujin dhonë- ja u ke Po, dhonë, a? xhamisë ja kom dhonë ujin edhe ja kom dhonë shkollës ujin. Bravo të koftë. Na e, bo, Inshallah veç boba em ja ka dhonë. hajr, Se unë s'ja kom dhonë, po. bo, boba em, se boba em vetet për këtë për këto. Apo kupton? Hajr inshallah. Sillet E, hajr, Boba si ja ka ka qarë. dhonë, lesi këtu, po ja ka dhonë edhe poshtë. Me xhami, me shkollë, me këtë. Bravo i ko. Po që? Ta sill Zotit, fëmijën si drita i paske. Po. Uji pash këtu. Po. Uji është i pastë. Këshëre. Qëtash kanalizimin e kanë shti, po alo si kanë, Po. alo si ndi, se qëtash tu i gi. Që uji ka mirë, ne? Që tu i ki mjedra tjera, a këto pishat në pazar, a? Ha? Jo, i qemë që të frizoj, të... Në market, a? Po, kështu më një pa depoje si. Ah, okej. Që to kep ti paske, mirë pas kam bi, Qërë këtu mjedra. mjedra. Këtu i kom që... Një 4-5 vjetë janë janë. Qëtu. Ja ke nis me Po, mjedra, a? Qëtu. Qëtu? Ta, tash jam nisë si vjetë edhe Edhe qëtu. edhe çatje. Ah. Këtu kom i mjellë pastaj. Kejt vet pi mjell, a? Wallahi veti. Bile këtu i mjelli krejt me dorë. Kejt me Me dorë. shatin me dorë i mjelli i punë. Atë se këto i kam ma afër shtëpisë, Po. po i kam ma larg, ma problem. Ja, problem, ala. Po. Sistemi pik pik jo Po, po s'ke po, bo. jam ble sistemi pik pik motorin në rejk, e mushi ujë që ku është gypi, jam mushi rezervorin. Ja, mire paske perfekt vallai njerëz. Venin e kena të mirë, për gjithë s'ka. Ja, ky si katon i bukur shumë. është ven i mirë, është që më thonë që, po, po dolin njerëz, Po, pëlqe, ishin të lëshu shumë. po e be? shtynë shumë, po dolin Libjan po jo duket ma mirë. A do me lëshu ti, a E ke len- bo me? Ja, kur për jetë. Po thua, A di që është le? Vi me katër vetë ku të më qenë se jam e shtuja. po thua, veç me katër vetë. Ja, a? ju. Ja, me Ty edhe dy vetë qojnë, i zajf si unë ti. Valla, Neve veç ka e dy. bo- E bo kjo edhe një, veç në shtëpi me azi. Po me dol se kam njerë. Se unë me dol, se unë me dol Lipjan s'kam çfarë bëj. Ja, jo. Nuk Vetëm kam ja sa nis boj. Me punu dikun. Unë me dol për shembull me nej në 2 orë, m- Mu bllokua. mu dhe? blloku e milion këtë për shembull 10 hektar tokë. E shkon 2 orë rreth atje s'ja vlen. Ja, s'ja vlen. Isha i si së normal, ai për shembull, unë e shoh shumicën e katunit, e kanë lënë shtëpinë, tri kohë që e kanë lënë shtëpinë me qira del. Me qira jetën. Ai ku takon shtëpinë e vet o tjetër sen. Po. A dhe s'pagun qira, I ka s'pagun. bo ranët Po e me kanë qira, drejt. me lënë shtëpinë, me do me qira. Po s'ja vlen. Nuk ja vlen. Po tash si cili Se cili ja qet si rrethin cili atë ko vetëm. pareti. Unë s'u përzina as atina as atina, se mi gjallorët e me kanë dolë, unë s'u thëm se ki dolë. Jo, s'u një Si thukur. cili ko ato të Idenë e vet. Po. E që u ankun këtu do që transport s'po ka. Po transport s'ka, se zoncat nuk po kanë ute. Po ndurë është punojnë, për shembull, se ka femna, ka marsi si punojnë, s'kan kerre, nuk kanë punë me shku. E për që ata i detyruhet, bo ki me lonë shtëpinë këtë, me dol me qira, vish ko ki punës. Me në pot një jetë pak më të mirë. Që është. Fëmija të kanë bo për shkollë? Si vjet kisme? A ka i në zonsa? Vallahi, nuk e di se nuk i jam konë shkollë. Nuk e konë moti. Dolëm të shkollë. Hajde vllai. Nuk jam konë shkollë, po them se një 5-6 vjet, një si më konë ato sa do të më rjesmi, s'kam shkollë sa. Qa është? Që tu pasol ki me mjella, ha? Po i kam pasol. Që tu edhe qani na i kam një hektar. Livrune, që ku i kam edhe në ato, një hektar, këto e kam lënë pasol se ma ofër shtëpisë se si nuk ma lënë këlla. Këlla më që kam pas vjet, as një këlla më se nuk. më- Edhe pasulin peshet, ha? Po pasul. Vjet u konë thotë. Hiç s'ka bo. Vjet u konë 4 hektarë 30 orë i kam pas pasol, mi thonë dikujnë as i kam marr as 20 kg as bes. Jo. Thotë. Thotë. E pse kështu? Thotë. Motin, nxe, çaj çaj zhegi Po, qershorit, çaj- ha? Çaj zhegi. Bash kur ku am për shembull në lul miro shi me lidh pasulin nuk nuk i ra. Nuk i ra. Nuk i ra. Po me rëndësi me qëtë punë po jeton, ha? Po Ha? jeton mirë me qëto punë. Po, po. Me stoj jetë. Me stoj moj pesë anëtarë të shtëpisë. Familjes jam, me stoj jetë. Unë thash, Shpijën po, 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 shtëpinë, po, shtëpinë e kam temën. kukull, Shtëpinë e kam, aburrin e o kam. burrin e mirë. Po. Boba ma ka ble, s'muj me thonë, se boba ma ka ble. Shyqyr mëre. Boba. Edhe ti dikujna ja lën, edhe që shtu Po. shkon ke farë punë Qa? tash. Kejt vetë se mi bojnë. Ja se një. Hajde vazhdojmë. Dalëm anej. Lipjanin gatë, Ofër. apo del për ditë? Vallai për det ju kur t'kam punë dal. Veç pa punë s'po del, a? Ja pa punë Të s'dal. dikush e ka- Qe, pse rri shtëpi, kur kam punë diçka, Mirë është me rri diçka. shtëpi, po. S'dal. Ja që tash më vera pak, ja nisin mu qel punë ma shumë. Po. Për shyqërve, edhe unë zej pak se qëre fëmija. Kam be edhe ku me lujt fëmija në këtë në vorë. E lëshon stani ku është. Ishte që mbani se bllokon fëmijën. Bllokon fëmijën s'ndel. Ja do të me dol me ta, ja. Që të pishe pas këtë mirë fort. Pishe, po. Që sa është kjo? Ti pishe kam që 5-16 vjeç. Unë një e kom jellë që një 7-8, po ja shumë ma e vogël se kjo. Kjo i ka 5-16 vjet i ka. 15 vjet se thotë do të po. Jo, jo. Ruj zemër, ruj shpirt. Hajde t'ja këshyrmi edhe oborrin jazis edhe Ja, ka një kope ditë. edhe ka një kafe për pima. Ja, po, po. Hajde pime edhe ka një kafe. Qyre fare burrin. S'ki be faj o Njazi. Po nuk lihet ky vend me shku në Lipjan 10 me 10. 10 me 10 më mshel. Nuk ja vlen për vetë, thash me me këto senet e mia me mundit tem, sa më së mirë ka pak me dru. Wallahi bravo, ti i gjallë ku ke. Kam kam zavelin tem. Qyre? Po ulëm që të një, e? Po jo tash ta vini ka. Ja, ja, po bari e ly. Dorën s'ia kërkojna. Kesh nuk i bëj kërkojna. Mujsha me një muj një muj, kesh nuk i bëj. Po gjinja, po ta kthejmë me të keq. Vallaj, isha s'ka, po shyqyr I ki bo, na, unë po të kallzoj drejt po fuli. Na i kna bo mirë si mixhallorët e mi, si boba em, si... I kna bo mirë, dhe na kanë kthy me të keq, sot atë ditë na kanë kthy me të keq, na kanë lënë fajtor. Po kur je i drejt, Zoti i madh që. Që? Zoti po, madh. Po shyqyr ka dhe pi të po, mirëve. Zoti madh që. Mos me pas edhe pi të mirëve. Në bile nuk frigona. Qa është? Atina na se nuk nuk frigona. Zia na nalin kafe edhe duam po na qet. Shyqyr në televizor live si jena s'na vërtet kërkush. S'lihet ky ven o Njazi me dal në ballkon E me pi kafe, tu e kqyr rrugën, Golf 3-shi, Golf 5-shi me, me të fishllu për me sene, unë thash vendin e kam të mirë, vend ki, na, me gjallore, me bobe, kështu, dhe po kupton se s'është e jemja kejt. Po është puna te, te bujqësia, se unë thash, kallzova edhe njerë, thash, mira me bujqësi. Thash, i nimojnë atyne si kanë, shteti, i nimon atyne si kanë, ai si s'ka, si mundet me punu, si nimon. Ma herët njani qëtu në katun, ma boni tha i kom pas për një shtallë, tha Kesh unë me 13 hektar, tha ata të komunës më ban paske boll, ti s'ma nimon me ma bo shtallën. Unë thash, po po, qashtu është. Ti paske boll, tha. Unë thash, unë thash ti punoj, s'kom kur familje, ta pëshe mjet traktori diçka, nuk kam. Nuk kam familje, te boba e kam një traktor 33 është, po është i ti, në, po dhe nuk bën diçka. S'muj me punu me ta. Unë thash, si 11 hektar i kam si vjet, që letrat ku i kam 11 hektar, që i kam të punune. Si vjet. Krejt me pare, me shpenzim, krejt me pagesë. Tash dhe hektarin, vish me libru, 250 euro më ka kushtu. Funi vitit, apo del plus o burrë? Vallojnë vjet, para një dy, dy vjet rënë minus më shumë. Po, a? Minus. Se mur thotë... Po me rëndësi me qarkullu. Min, mur thotë edhe së bo kurgjë. Unë thash, si s'në morëm sen. As kallamaq, as kurgjë s'në morëm sen. Po jo maran këtu. Si vjet, qysh janë ranat mirë po doket? Dhe që tash të mirë. Që to pemë t'i ka prish, pak? Pemë t'i ka prish e kështu shi ka ro për bereqet mirë. Nuk o keq. Pulat i paske? Po, po, pulat, po. Çfarë lloje i ki? Përzine janë këtu. Ka amruke, ka të përzine. Të përzine. Ja zi, a je marak me dal jashtë? Jem kon. Je kon. Jem kon, të rrit në era. Edhe? Jem kon 2013-ën, jem dol azilant. 2013-ën. 2013 Edhe pisha donë qëto si jona? Pisha donë qëto ka qak. Po dhe shtrejt i shkon ki verën. A që ja? A që shtrejt, kur jem kon 2013-ën, u kon 7 euro e gjysë. Taboki, si se kese, tabaki, po. frangjes, e di ka pak frangjes. A ke mësua? Di, da fjoli, di frangjes. E thujnë tabak. E, po s'ke shijet atje. Sebe? Vallo. Ata kishe mirë po vine me kire. Vallo, e që ta është në mu më thonë, njazi bidy që ja klapë që jam, qëtë ma që ku e kam pasushin, mrena. Qëtë ma vizën, që ta është. Për 10 vjet, njazia nuk i hyp aeroplanit me shku. Po thua? Ja. Sa, sa në jetë 3 vjet? 2 vjet kum nejt në Francë, 1 vjet kum nejt në Suedi, te vllavi. A punojshe? Te vllavi punojsha, unë më zënë në cezën, unë më zënë këtë, mo, 2016 një morë, mo si më dole. Mo si dole? As muj mit me dole. Ja, s'kesh atje kurgjë. Po thua? Atje, Pun, shpi, pun, shpi, të ka hiq, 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 si brisa që kjerë dhe ke, pun, shpi, pun, shpi. Kër ka hiq, pun, shpi, pun, shpi, gjëm. Kër kën hiq, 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 me thonë, dalë ta pi një kofe, ja. Jo. Po, u ktheva, si u ktheva, tani u martova. Krijova familje. Ka konë hajrë. Dhe mo, unë po thash, po na tonë, thash, mu ma qitë vizën, për 10 vjetë njazia nuk shkoj. Jo me betu, si nuk shkoj. Je betua. Ja, jo me betu që je një vizat. A jeni gati një vjet i bënë, i bënë një vjet. I ka kalu një vjet. E, jeni vizat, njazia, pse s'ka pos mundësi njazia 200 një bilet me nxjerr me shkua? As temtej me shku. Katunin s'do me lëshu as për sherr, as për për E, që që as, as në sherr. Sherr dal pikove krysha kom Po, pun, po me edhe- kry edhe vici do. A me jetu ju. Po njerëzit bity që me, me dal pi akllopit ju. Po si- Unë thash, nëse vje puna me dal veç me katër vetë, se më ndryshe ju. Po fëmija, fëmija më si dihet e lidhin kamët. Fëmija- S'bën më gut njeri. I vallo e fëmija deshin me nejt mirë, s'deshin, mos jam ja bon në banes. Me jap Ja siguru, bëj, po, mos mujsha. Mos mujsha shnash. Hypin kerrit, do të më afru me kerrin, do të më bëj qallë. Allah njazi, faleminderit shumë, ma pipim kafe që tash për qefi. Veç bëf mirë, Ish thamë t'ju kallëzojmë që në njazia na ka nalë edhe në kafe. veç ju bëf mirë. Edhe inshallah bereqeti si vjet gufon. Inshallah bëhet, inshallah. Inshallah gjithë, ju veç mu, po Inshallah. inshallah gjithë. Po, ishe unë thash a bëj edhe një apel. Gjithqysh. Nëse bëhen, thash, në komunën e Lipjanit, si një urë, jam dërë më mandrejsh për një urë, si të. Si asë po muj gjo, asë po muj kur gjo, asë, asë një duj ishim së në që të thonë, e po të edhe e vetë. Kanë maru ura dë, dë, dë vena si s'ka pos nevoj heq, e, si s'ka shpia heq. E, dë vena si ka banor janë të jetu, këqyri mu mirë, me bujqësi, mos mi e një mu, mos mi e maru urën, Nuk ka në rregull. nuk kanë rregull. Faleminderit shumë njazi. Veç kalushini, veç ju bof mirë.